Do të flasim për një nga temat më të diskutuara, të paktën janë temat të çështjeve sociale, të shoqërisë tonë, janë temat të familjes, kur flasim për moshën e tretë. Trajtimi i tyre duhet të jetë specifik. Sigurisht që në vende të ndryshme të botës, në Europë, aty ku ne aderojmë që edhe të jemi, ka trajtime të mirëfillta, por që sigurisht Shqipëria nuk mbetet pas në trajtimin e moshës së tretë, sigurisht për politikat sociale, por që në të vërtetë asnjëherë nuk mjaftojnë. Gjithsesi, ne sot shtrojmë një pyetje e cila ka përfshirë në diskutime shumë breza të rinj përballë prindërve të tyre, të njohur kështu në konfrontacionin e përditshëm të jetës tonë të përditshme. Do të flasim për shtëpitë të moshuarve, shtëpitë të cilat sot trajnohen në mira të moshuar në Shqipëri, e duket se nuk jam më një term i panjohur, por është kjo një zgjedhje apo një zgjidhje e familjes shqiptare, duke u zgjeruar pak edhe në problemet që sot ka mosha e tretë dhe sfidat me të cilat përballet. Unë kam nderin edhe kënaqësinë që sot kemi në një panel zotin Ilia Telo, drejtori i Institutit të Punës në Bashkimin e Sindikatave të Pavarur Shqiptare, profesor doktor, përshëndetje dhe mirë se vjen, nder dhe kënaqësi që jeni në studio. Mirëmëngjes. Ajo është një zonjë e cila e ka dedikuar jetën e saj misionit të rëndësishëm për të përkujdesur për moshën e tretë, jo vetëm në familjen e saj, por edhe në një institucion të rëndësishëm, siç është shtëpia e zotërinjve. Është pikërisht administratorja e këtij institucioni, Daklia Shtylla. Përshëndetje, mirë se vjen. Kënaqësi që jeni këtu. Ai është një politolog vërtet i njohur, figurë tashmë e diskutimeve të forta televizive, por jo vetëm, me një kontribut të madh si politolog. Unë kam nderin dhe kënaqësinë që të kem zotin Sulejman Musha. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Në fakt, kur themi shtëpitë të moshuarve, zgjedhje apo zgjidhje, çfarë përgjigje të parë mund të kemi? Unë them është edhe zgjidhje dhe zgjedhje. Nisur nga fakti që kush janë klientët e shtëpisë së zotrinjve, aty ka persona që kanë zgjedhur të jetojnë në shtëpinë e zotrinjve, sepse janë të moshuar, të vetmuar, ashtu si kurse disa prej tyre kanë ardhur në shtëpinë e zotrinjve, sepse kanë probleme me shëndetin dhe menaxhimin e situatës në cilën ata ndodhen, është i pamundur për familjet. Kështu që janë që të dyja, edhe zgjedhje, edhe zgjidhje. Është mirë kur zgjedhje dhe zgjidhje bëhet vetë nga të moshuarit, edhe ky është një diskutim mjaft i madh sot në shoqërinë tonë, për shkak të mentalitetit, edhe për shkak të mendësisë që dhe emërtimit që ka ekzistuar më parë në lidhje me këto institucione. Prandaj them që është mirë që emisionet e tilla të bëhen vazhdimisht për të ndryshuar mentalitetin dhe për të kuptuar që kush është më e mira për veten tonë dhe për familjen tonë. Sigurisht që ne diskutojmë dhe shpresojmë të japim një lloj mesazhi dhe për të hequr atë konotacionin negativ që në fakt në të shkuarën tonë edhe ne e themi dhe e prandojmë, po ta themi hapur, në nxilsuar edhe duke thënë azilet e pleqjve, një term i papranueshëm në ditët e sotme. Megjithatë, zoti Ilia, pse ka mbetur nga kohët një konotacion negativ kur themi për shtëpinë të moshuarve ose kur dëgjojmë që një familje ka vendosur që pse jo prindrit, qoftë edhe për një siguri më të lartë, të çonin një institucion të tillë? Po, tradita shqiptare edhe vendeve të tjera të rajonit ka qenë e tillë që domethënë prindërit të moshuarit në përgjithësi duhet të trajtohen të rrinë në shtëpi në raste të veçanta, ato që të është quajtur atë azile apo shtëpitë të moshuarve, më mirë t'i themi, atje duhet të shkojnë njerëz të cilët nuk kanë trashëgimtar si rregull dhe nuk kanë kushte që të jetojnë, do me thënë, larg këtyre shpive të të moshuarve. Unë do të preferonja ma të evër që të shtetë, do me thënë, dhe shoqëria të japi këtyre një asistencë në shtëpit e tyre, si që është një përvoj shumë e mirë në Kipro që kam tjenë disa erë, kjo përdoret më tepër, domethënë të shkojnë infermierët e tjera, kalojnë për ditë edhe u shërbejnë atje. Megjithatë, këto janë të domosdoshme, unë jam dakord me parafolshën, po duhen vetëm për raste të veçanta të përdoren. Jo të jetë një po themi synim. Zoti Sulejman, është ky një diskutim i fortë në ditët e sotme përballë brezave? Me të thënë drejtën, është në ditët e sotme është më mirë po themi një përplasje, një konflikt midis kategorive shoqërore dhe kategorive të brezave
në ditë të sotme në shoqërinë shqiptare. Sepse përballim një realitet i cili evolucioni dhe në lidhur dhe krahasuar me vendet e tjera pothuajse ka ecur, ka evoluar shumë dhe shoqëria shqiptare e bazuar dhe është një shoqëri që ka ngritur marrëdhëniet e saj familjare, shoqërore, kolektive, prindërore me fëmijët në bazë të rregullave jo vetëm ligjore, por edhe në bazë të rregullave tradicionale, në bazë të së drejtës zakonore. Megjithse çdo njeri në momentin që fillon që rritet, pra që del në pavarësinë e tij i aftë juridikisht për të vepruar dhe për të ushtruar kontrollin e tij dhe për të siguruar të ardhurat, sigurisht që çdo individ përtej kushteve mjekësore në të cilët nuk e lejojnë ose nuk i krijohet mundësi të ketë trashëgimtar, e mirë është që të mendoj që në fillesat, pra që në moshën 22, 25, 30 vjeç, të mendoj për ato që mbas 30 vjetësh, 40 vjetësh do t'i vijë një ditë që do bëhet siç ka qenë fëmijë ose si gjyshit e tij. Pra, gjëja më kryesore duhet të peshojmë mbi atë sigurinë e trashëgimisë gjenetike, sigurinë e trashëgimisë pasurore dhe sigurinë e trashëgimisë së jetës së tij në momentin kur ai do ketë nevojë. Lidhur me atë që janë është zgjidhje apo zgjedhje, unë nuk do t'i referohesh e këtyre gjërave. Sepse kam fatin dhe nderin që unë t'jetoj me nënën time. Dhe nuk ka për mua për shembull se dikur ka qenë ajo lotaria Telebingo. A mua më kara Telebingo që mama ime t'jetoj me mua. Dhe si e tillë nuk ka gjë bekim më të madh që në moshën 40 e ca vjeç në një moment kur ti ke qoftë edhe një nevojë thjesht smurësh nga i gripët dhe të përkthej nëna në këtë moshë. Mbi të gjitha, çdo fëmijë që ka ardhur në këtë botë, në këtë jetë, duhet të mendoj për moshën e tretë kur do vi ai, ose ti përkujdeset prindrit të tij. Sigurisht që kjo është një element tradicional i familjar, por elementi tjetër është, duhet të referohemi realisht, politikave mbas 90-s pothuajse inekzistente ndaj moshave të treta. Dhe kjo është pra, për të ardhur keq, sociale, është një diskutim shumë i hapur, e cila mungon. E cila shteti ose shoqëria ose klasa politike i ka për detyrë e ka detyrim moral, ligjor, kushtetues që të përkujdeset sepse kemi një gjenerat e ka investuar 10 vite në ndërtimin e një shoqërie, ka kontribuar dhe të shumëzohet me zero pra për të shkuar tek shtëpi e zotrime, ose te e ashtu quajtur azili, ose në një vend si pas organizimit, ose grumbullimit, ose më mi po themi trajtimit social që do trajtohen në kjo kategori shoqërore. Por mbi të gjitha, politikat sociale në Shqipëri po thuaj se janë inekzistente për këtë kategori. Ndoshta kjo do të ndikon të takliaj që të kishim edhe një, po themi, ju një vështirësi të madhe të pranimit shpesherë të moshës së tretë edhe në familjet shqiptare. Në fakt, nuk duhet ta lanqojmë dhe ta shohim institucionin e shtëpisë së moshuarve si një braktisje apo si një dhunim të personalitetit, por duhet ta shohim si një formë të zgjidhjes për rastin që zoti Ilia tha kur ata janë të vetëm dhe nuk kanë trashëgimtar. Unë këtë do thoja që shpeshherë ne mundohemi që traditën të cilën e kemi dhe e kemi të mrekullueshme në situata të ndryshme ta nxjerrim si formë paragjykimi. Unë do doja të thoja që shoqëria jonë ka ndryshuar, ashtu si kurse ka ndryshuar të gjitha shoqërinë. Ne jemi të rrethuar nga vende balkanike dhe europiane, ashtu si kurse dhe në Shtetet e Bashkuara, ku institucione dhe shtëpiza të këtij lloji ekzistojnë. Ekzistojnë sepse kanë lindur si nevojë dhe domosdoshmëri. Prandaj, në situatat kur struktura e familjes ndryshon, pra nuk kemi më familje që jetojnë, familje të mëdha, që jetojnë të gjithë bashkë, por kemi familje të vogla. Ndërkohë që nuk kemi gruan e cila qëndron të gjithë kohës në shtëpi dhe për kujdesej, për fëmijët dhe për vjerin, vjerën, maman, baban, por kemi një grua që sot punon dhe mund të punojë edhe me orare të zgjatura për të kontribuar për familjen, për fëmijët edhe për moshën e tretë. Kështu që në situata të tilla krijohen shërbime të cilat i vinë në ndihmë familjes.
Dhe un gjithmonë kur flas për shtëpitë të moshuarve ose shtëpinë e zotrinjve, nuk është një mundësi që mund ta kenë të gjithë, sepse dhe atje kostot janë dhe janë shumë të larta. Po kështu dhe në institucionet shtetërore, nuk është për mungesë vendesh, nuk ke mundësi që të shkosh. Pra, nga një anë medaljes do të duhet që të kujdesesh për familjen, për fëmijët, për veten tënde, do duhet të kujdesesh dhe për të moshuarin. Kështu që unë do thoja që shërbimet janë si çdo lloj shërbimi tjetër, ne kemi nevojë të shkojmë tek doktori, kemi nevojë të shkojmë në palestër, kemi nevojë të shkojmë tek të çojmë fëmijët në kopësht, kemi nevojë të marrim shërbime në të gjitha institucionet që janë. Ky është një lloj shërbimi që shoqyr që është në momentet kur ti ke nevojë. Nuk jam që të gjithë të moshuarit të futen në shtëpitë e zotrinjve apo në shtëpitë e përkujdesit, sepse ne nuk i kujdesemi dot. Pikërisht janë të moshuarit që janë një ndihmës shumë e madhe në familje, sepse na kujdesen për punët e shtëpisë, për gatimin, na kujdesen për fëmijët, ti marrin, ti çojnë në shkollë, ti presin. Por është edhe një dashuri e madhe e pakushtëzuar, mendoj unë, marrëdhënia e pasardhësve. Por në momentin që lind nevoja e një shërbimi dhe ti nuk ke mundësi, ose ne kemi shumë emigrantë, të cilët ndodhen jashtë Shqipërisë, që të moshuarit e tyre jetojnë vetëm në shtëpi. Dhe kjo është një zgjidhje. Profesori tha pak më parë që është shumë mirë për shërbimin në familje dhe shtëpia e zotrinjve e ka këtë lloj shërbimi në planin e saj për ta ofruar dhe në familje. Por nuk është se shërbimi në familje të ofron ty një jetë komunitare, nëse ti bësh aktive me të gjitha, ne sot flasim për një moshë të tretë aktive, që mungon. Nëse ti bëhesh në nevojë për këtë lloj shërbimi. Unë kam parë shërbimet në Angli, kam parë shërbimet në Amerikë, kam parë shërbimet në Gjermani, i kam parë dhe shërbimet, do më dhe këtë lloj shërbimi familjar. Ajo infermierja apo kujdestarja ka në agendën e saj disa familje për të shërbyer brënda një orari. Kështu që ajo vjen, të ndronë pampersin, të jep ilaçin, të ofronë kafen dhe çajin dhe ikën. Dhe vazhdojnë me familjen tjetër. Dhe përsëri moshuari mbetet vetëm. Gjithatë do të rikthehemi dhe do ta diskutojmë dhe nga ana sociale këtë çështje. Megjithatë, zoti Ilia, sot flasim për një moshë të tretë e cila sigurisht që nuk e ka vëmendjen e shtetit dhe këtë duhet ta pranojmë. Megjithatë, mendoni që nëse këto politika do të ekzistonin në Shqipëri, mosha e tretë për të gjithë ata të cilët e mendojnë si një lloj pasiviteti në shtëpi, në të gjitha gjë që është e gabuar, mendoj unë, sipas mendimit tim personal, do të ishte më aktive dhe më e dobishme? Unë jam marrë shumë me problemet e moshës së tretë dhe kam lexuar që emancipimi i shoqërisë përcaktohet nga qëndrimi që mbahet ndaj moshës së tretë. Pra ajo shoqëri e cila e vlerëson moshën e tretë është emancipuar, ndërsa ajo që nuk e vlerëson ka probleme. Nuk është emancipuar sa dhe si duhet. Dhe duhet të them edhe këtë problem, që sot në Shqipëri ne moshën e tretë mund të kemi rreth 13%. Do më thënë, jemi ma pak se gjithë vendet e tjera. Dhe kjo u shkaktua kryesisht si rezultat i dy faktorëve. Emigracionin e për masat e mëdha që kanë ikur moshat e reja. Dhe e dyta, paksimi i lindshmërisë. Do më thënë, ne kemi lindje për 1000 banor ma pak se 10, kishim 35 për para. Këto të dyja, mirë po në të ardhmen, moshë e tretë edhe në vendin tonë, do të rritet në përpjestime shumë të mëdha. Mjafton t'ju thomë që në vitin 2050 në Shqipëri do ketë ma shumë njerës të moshës e tretë se sa ishte popullësia në 1950. Pra ki është problem botror, është sidomos në vendet e zhvilluara dhe si më thanë, Shqipëria me këte përqindje që ka duhet t'i mbajnë në pëllëm të dorës moshën e tretë në fakt. Se nuk janë shumë aktualisht, do t'jenë shumë atë e për në të ardhmen. Tani nga pikpamja sociale,
Unë do të thosha këte që në një bisedë televizive kam thënë kështu, në Shqipëri mund të ketë fëmijë jetim, po ka të moshuar jetim. Mm-hmm. Se përderisa unë nuk kam fëmijë, një për i dhembesa, unë jam jetim në këte kuptim. Se kjo është koneksia ma e madhe, bile dikush ka thënë që pse gjyshëri shkojnë mirë me një përin, se kanë armik të përbashkët. Në thonjë za këte gjithë një, se djalit edhe mund të qëllosh e tjera, po njëpin dhe besën asë njerë në këte kuptit. Mjaltit ka thënë dikur populli për gjyshërit edhe për njëpit e tyre. Mi gjitha të, ne do të diskutojmë më tepër në pjesën e 30 minutave të radhës në rrafshin sociale, se si është impakti i largimit, ka familje që sot jo vetëm për arsye të shërbimeve, por edhe për të një egoizmi të theksuar i largojnë prindrit e tyre nga familja, e në të sens do të përqëndrohemi edhe në Vox Popet që ne kemi marrë tek qytetarët. Por për momentin do të shkojmë shumë pak sekonda në publicitet, do të rikthehemi më një herë pas pak për të vazhduar bisedën. Megjithatë, në çdo lloj rasti, në fakt të diskutimit, qoftë edhe të një mentaliteti shqiptar, qoftë për arsyet e emigrimit, qoftë për arsyet të pamundësisë të shërbimeve, por edhe për arsyet e tjera personale të familjes shqiptare, vendosja në një shtëpi të moshuarve, në mentalitetin shqiptar shihet si një braktisje nga ana e njerëzve të cilët jetojnë jashtë kësaj familje. Dhe a është braktisje në çdo lloj rasti vendosja e këtyre të moshuarve në një shtëpi të zotrinjve apo të të moshuar, ne do të diskutojmë konkretisht pas pak në studio. Unë do t'ju ftoja që të shohim një material filmik, një kronik të realizuar nga Denisa Çerma, pikërisht për temën që ne do të diskutojmë në një vështrim pak më të gjerë. Emigracioni, papunësia, por edhe marrëdhëniet jo të mira me fëmijët detyrojnë të moshuarit gjithnjë e më shumë të shtyjnë vitet e fundit të jetës në azile. Shtëpia e të moshuarve mbetet një ndër zgjidhjet e fundit për të moshuarit, pasi në vitet e fundit të jetës janë gjendur të vetëm dhe pa mbështetje. Tirana, pavarësisht numrit të banorëve, ka vetëm një shtëpi për të moshuarit, që për arsye të ndryshme nuk ka një vend ku të vazhdojnë të jetojnë. Historitë e tyre janë të dëgjuara ose të padëgjuara, por pjesa më e madhe kanë një emërues të përbashkët, kanë qenë të detyruar të vinë në azil. Kur shkel në shtëpinë e të moshuarve, një ndërtesë dukatshe në zemër të një grupi pallatësh të vjetra dhe të reja në lagjen Alidemi, me dhoma të ndara dyshe ose treshe, bashkë me historitë e tyre të trishta, dëgjon edhe dëshirën që kanë të vazhdonin të jetonin në shtëpitë ku kanë rritur fëmijët. Aktualisht, e gjithë sistemi i përkujdesit social për të moshuarit përbohet nga institucione rezidenciale publike dhe jo publike. Shtëpitë të moshuarve publike janë në Tiranë, Shkodër, Kavaj, Fier, Gjirokastër dhe Poliçan. Gjithashtu është qendra ditore polivalente në Kamos dhe disa qendra të trajtimit rezidencial të moshuarve që janë jo publike. Në gjithë sistemin e shërbimeve rezidenciale, trajtohen gjithsej 480 të moshuar, nga të cilët 300 janë në qendrat publike dhe 180 në qendrat jo publike. Unë i rrita fëmijët, rrita edhe niprit dhe mbesat dhe do t'iki në azil. Ishte kjo një thënie e zonje, pikërisht në shtëpinë të moshuar dhe në Tiranë, flasim për institucionin publik dhe sigurisht jo privat. Megjithatë, si tingëllon kjo? Rrita fëmijët, rrita niprit dhe mbesat dhe tani do të shkojnë në azil. Jo më kot. Është edhe përgjigja e fëmijëve që ke jetën tënde, vazhdo. Atë që unë përmenda në fillim që rregullimet ose vendosja raporteve midis brezave të ndryshëm brenda të së njëjtës familje, bën atë që çdo njeri, pavarësisht moshës, gjen lumturinë në atë familje. Në të drejtën është e trisht, të paktën pak në insertin që pam. Është e trisht sepse sado që të jesh në shtëpinë e të moshuarve, është të shoqëron vetmia. Atë që të jep kënaqësi fëmia, nipi, mbesa, të afërmit nuk ta jep as shpia e të moshuarve, as miqët ose kolegët që që të kanë rrethuar ose që i kanë në krah. Sepse të gjithë në aspektin e komunikimit të cilët lexohet në fytyrën e tyre, ishte trishtimi për atë se çfarë kanë kaluar mbi kurrizin e tyre, gjithatë mund sakrificë, vështërsi dhe në fund përfundon
nuk do ta tingëlloja negativisht në shpinë në shpinë të moshuarve, por realisht në moshën e tretë njerëzit kot nuk i thonë je i plakur, por ama bëhesh si fëmijë dhe vjen kapesh për dorë tek fëmia. Pse se jo vetëm që kanë të njëjtën, siç tha zotëria që armikun e përbashkët, por kanë gjuhën e përbashkët. Gjyshi ose gjyshja nga kuriozitetet e jetës së tij ose të saj tregon realisht jetën që ka kaluar dhe çdo gjë e lën në gjurmët e gjuhës popullore tradicionale, fjalët e vjetra gjithmonë thoshin thonë vjetrit janë të arta sepse janë të kaluara ose të provuara nga jeta e madhe e moshuar. Dhe në momentin kur një fëmijë i tregon qoftë në formën e një përralle, krijon atë afërmitetin që shkrijen të dy moshat. Shkrijen të dy moshat dhe përbëjnë atë që lumturia e të voglit që bëhet i rritur dhe i rrituri që bëhet i ri. Dhe kjo ndërthurje e bën njeriu të jetë i lumtur, pa çka se mund të hajë një supë dhe një fet bukë e ngrohtë ose e ftohtë. Por mbi të gjitha gjen lumturinë dhe ngrohtësinë shpirtërore. Shpirti është ajo gjëja më e madhe që ky njeri ka gdhendur në jetën e tij 50 vjet punë dhe 20 vjet të rini të deri në moshën 20 vjet, 70, 80 vjet. Pra 80 vjet dhe në fund i shumëzohet me 1-0. Pra gjithçka që ai ka kontribuar, që ka formuar, sigurisht që ekzistojnë edhe problemet e mosmarrveshjeve dhe keqkuptimeve brenda familjes. Por nëse do ekzistonin politikat reale të kujdesit shëndetësor dhe kujdesit social ndaj këto, ndaj kësaj moshe, do të ishin më të zbehta. Çfarë do të ndodhte? Kategoria e fëmirisë ose shoqëria në të cilët që është deri në 20 vjeç. Nuk ka gjë më të mirë kur një fëmijë, një gocë ose një djalë që është 20 vjeç i thotë gjyshi, a do më japë një 2000 lekë, një 5000 lekë të dalim me shokët? Dhe nuk i kërkon. Marrëdhëniet janë aq të afërta mes gjyshit dhe mbesës ose nipit, sesa prindrit pra vajzës ose dhe tjatrit. Pse ndodh kjo? Në momentin e pamundësisë. Sepse pensionet sot në shoqërinë shqiptare flasim, janë pensione qesharake. Për te kontributeve dhe rolit ose të sistemi deri në 90. Mbi të gjitha, këto njerëz kanë punuar, kanë kontribuar. Kush në kooperativ, kush në ferma, kush në ndërmarrje bujqësore, kush në ndërmarrje shtetërore, kush në të gjitha kategoritë, ka kontribuar. Edhe ato që kanë qenë të burgosur. Funja funit kanë qenë të izoluar, por ama kanë kontribuar në ndërtimin, në shfrytëzimin e minerave të tjera. Të gjitha këto përbëjnë atë që shumën e shumave sipas millit, që në momentin e caktuar të realizojnë një realitet të mirëfillt për të jetuar. Dhe kur vjen një moshuar, merr 100 dollar në një muaj, gjë e cila, ky 100 dollarshim, po themi mesatari e pensioneve në Shqipëri, e cila që nuk është 100, duket se 100 dollar. Dhe ky moment krijon disproporcione të lidhura ngushtësisht mes vlerës ose mes interesit ose mes ekonomisë, mundësisë dhe dëshirës për të jetuar. Sigurisht, kam pas dajen e mamas time në Maqedoni dhe më thoshte, jo me dajen, asnjëherë nuk mund ta imagjinosh 96 vjeç kam vdekur, thoshte syri një dhe zemra dy nuk plakin. Kur? Të le fuqia. Por dëshira asnjëherë, dhe ky njeri do të jetojë, do të jetë mes njerëzve, mes familje, por mundësi ekonomike nuk është detyrimisht, si që tha zonja, vajza, djali, nuk i regulojnë këto marrëdhënie, nuk arrin do të perceptojnë që në një moment të caktuar ekonomia është regulatori kryesor, por kur është i braktisur nga ana e politikave sociale, sigurisht që shkaktojnë edhe shkaktojnë të plagë. Megjithatë, ne kalojmë pak qoftë edhe për arsye diskutimit e Klea, tek ajo pjesa që në fakt shumë njerëz e mendojnë që prindri është për të patur vendin aty ku e ka, sepse ne jemi vizitor në shtëpinë e tij. Është emblema. Është emblema. Ne jemi vizitor, ne kemi ardhur në shtëpinë e tij, nuk e kemi marrë ne atë në shtëpinë tonë. Në këtë sens, a mund ta quajmë braktisje në çdo lloj mënyre edhe kur e çojmë në një institucion shumë të mirë siç është shtëpia e zotrinjve, sepse në fakt ne pam një realitet të dhimbshëm në një institucion shtetëror, dhe është më së vërtetë. Madje ne kemi qenë me kameran tonë aty dhe dëshira e fundit thoshte një zonjë nderuar apo një zotëri është që të takoj për herë të fundit fëmijët e mi, të cilët nuk kishin shkuar për të takuar që në momentin që ai ka shkuar në institucion të tilla. Un nuk e di domethënë se si ndodh në institucione të tjera, por në shtëpinë e zotërinjve
ata zotrin janë vërtet me fat, sepse fëmijët e tyre mbulojnë një tarifë që nuk është pak e vogël për sa I përket shërbimit. Dhe në takimet që kanë me familjarët, do të thënë ata vinë vinë çdo ditë, kanë takimet para ditë dhe mbas ditë, të shtuna dhe të dielas bëhet fjalë. Në festat që janë vinë I marrin, marrin çdo ditë në telefon dhe pyesin. Kështu që nuk do ta konsideroja braktisje, sepse dhe unë nuk shkoj për ditë tek mamaja dhe babai. Të shtunën ose të dielën e kemi kështu që ham të gjithë drek dhe ftojmë njëri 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 tjetrin, të dy palët e prindërve dhe të burit dhe timit. Dhe I marrim në telefon dhe I pyesim, sepse kjo është rutina e ditës, edhe kjo është jeta e ngarkuar me punë. Për sa I përket zonjës, unë dhe me thënë kur e lexon kështu si shprehje të duket e trisht, sepse ajo duket sikur e ka mbaruar misionin e saj, por në fund ajo ka bërë dhe vetë një zgjedhje. Nuk e di se cilat janë rrethana, nuk mund të paragjykoj, as djalin, vajzën, nusën, nuk di, por di që ka bërë një zgjedhje. Dhe unë them që në shtëpinë e zotrinjve, ne përveç pjesës rezidenciale, kemi edhe pjesën ditore. Të me thënë, janë të moshuar të cilët makina I merë në shtëpi, I sjellë në qëndër, dhe luajnë, bëjnë pjesë e aktiviteteve, dhe pastaj hanë drekën, dhe më pas të rishkojnë në shtëpi. Tani, unë në momentin kur ne menduam të krijonim shtëpinë e zotrinjve, kishim parasysh të moshuar të cilët rinin në për stola, në për lulishte, luanin, shkonin në ndonjë kafe aty afër, dhe nuk është se ishte një ambient shumë komod. Pra më tepër për të ofruar një qendër, po themi komunitare, sa një shtëpi. Po, dhe ato kafe që do shkonin ta pinin në një lokal që ka tym, që ka lloj-lloj njerëz, pse mos vinin ta pinin me brezin e tyre. Dhe më bëri përshtypje në qendrën ditore të Bashkisë së Tiranës. Kur shkova për të parë dhe për të promovuar këtë lloj shërbimi ditor që ne kemi, unë pash që kishte plot gra që luanin, komunikonin me njëra tjetrën dhe plot të moshuar të tjerë në obor që po luanin. Dhe më çuditi se kisha parë burra që luanin, po gra që rinin bashkë dhe luanin ose punonin nuk kisha parë, sepse është rutina që ti e shikon gjyshen gjithmonë duke larë, duke gatuar, duke bërë. Me ata aktivitetin e saj. Dhe këto janë zgjedhje të tyre. Zoti Ilia, me gjitha të në, po themi të letë marim një situatë hipotetike, sa vështirë është që në një moment të caktuar të jetës të vi fëmija edhe të thoi që ndoshta do të ishte më mirë që ju të shkonit në një shtëpi. Si e përjeton një moshuar, një gjysh, një baba? Tani, këtu duhet të thomë dy probleme që problemi parë është që po ndryshon familja në gjithë botën, bile neve në Shqipëri jemi ma konservator se tjerët. Numëri mesatarë I antarëve në një familje në Shqipëri ka qenë rreth 6, tani është 3.8. Në qytet është ma pak, akoma, në fshatë është ma shumë. Me fjalë tjera, preferojnë ma tepër familje biologike që I thonë, burë e grua me fëmijë të pa martuar. Dhe në përgjithësi kishtë dhe një film, nuset nuk kanë qef që të rinë me vjerin dhe me vjerin. Dhe një nga arsyet për këte, se më kanë bërë njerë një pjetje, pse për para I pranonin, janë dy arsye. E para, sepse para 90-s, pensioni ishte 70% e pagës, pra ishte dinjitos, ndërsa tani është 30%. Pra këtu është arsye ekonomike që ndikon. Dhe e dyta, kur binte zilja, për qumur se ju jeni breziri, gjyshi me gjyshin qojshin rinin në radhë atje e merin qumush në fakt. Pra ndaj edhe ashtu. Pra kë është problemi madhë. Në këte kuptim, në Shqipëri, për fatë të keqë, qeshtje sociale, të më thënë, janë shumë problem. Mi afton të ju thonë, se Bashkimi Evropian, për shembu, për qeshtje sociale argjon, nuk e dinë kjo shë mundu të mërë të tjo, 30% të prodhimit të brendshëm bruto.
ndërsa në Shqipëri argjon vetëm 10% të prodhimit të brendshëm bruto. Pra, para shifrave gjunjëzohen dhe perëndit. Le t'i dëgjojnë këto qeveritarët, kjo është realiteti. E kush janë çështjet sociale? E para është sigurimi shoqëror, pensione domethënë, sigurimi shëndetësor, asistenca sociale, edhe pagesat e papunësisë. E ka bërë edhe një Luan Shollari, që ndoshta e njihni, një libër për këtë punë, dhe kjo është situata. Me fjalë tjera, në Shqipëri prandaj janë të diskriminuar pensionistët ose mosha e tretë. Dhe këtu, po të shikoni, një gjë tjetër, sa përqind përbën pensionin e krahasim me pagën, këtu janë disa vende mbas të dhënave të fundit, dhe Shqipëria është që ka nivelin më të vogël, rreth 30% pensioni me pagën, ndërsa Greqia e ka 70%. Pra këta i vlerësojnë më tepër, dhe këtu ka probleme shumë të mëdha. Ndaj sot mund të kthehet edhe në një sfidë, po themi. Pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo në fakt? Kjo ndodh janë dy arsye. E para njëherë që papunësia është e madhe, dhe punësimi është i vogël. Do të thotë ne kemi rreth 1100 njerëz të punësuar. Kishim 1300 para 90-s. Se pas patë njerëz të punësuar, s'ka kush kontribon. Tjetër, nga këta që janë të punësuar, një pjesë nuk kontribojnë në skemën e sigurimeve shoqërore. Ne kemi raportin 1 me 1.2. Pra 1.2 kontribojnë, përfiton një pensionist. Ndërsa përpara ishte 4 me 1. 4 kontribojnë, 1 dhe tani shteti detyrohet që të japi para nga buxheti, pra vetë pensioni nuk mundet që me të ardhurat që sigurojnë të mbulojnë nevojat. Megjithatë, profesor, ka dhe një gjë që ashtu sikurse edhe Daklia e tha pak më parë, kur vendoset që të shkojnë një moshuar në shtëpinë e zotrinë dhe ka një shpenzim shumë të madh, nuk është i vogël, është ndoshta më tepër se sa ndoshta mund të shpenzoni. Sa një pension normal diton. Ndoshta është 2 fish apo 3 fish më tepër. Për mos përmendur shifra. Megjithatë, unë dua të përqendrohem pak tek ndjesia, Daklia, sa do të themi që gjithçka shkon shumë mirë. Ata sa i plot ndihet një moshuar, një gjyshi juni kur ne mund të sa është i kompletuar ky njeri, ky individ në qendrën në të cilën ai shkon. Jo, mund të jetë kompletuar sepse jo, ne normal, kemi parë që sa i kompletuar shërbimi ndoshta më tepër se në familje. Flasim më tingëlloj, më tingëlloj keq jo për të paragjykuar, por në momentin që ekziston ajo që kanë orare të takimit. Në momentin që unë si Sulejman ose si qytetar arrit në shkallën për të lënë orar takimi me nënën time, që më ka bërë kokën, vlera ime është e barabartë me zero. Të lej ditën e punës pra të shkoj, sigurisht të janë gjëra gjithmonë në aspektin konceptual shpit e azilit, që thejmë, ose shpite të moshuarve, konceptojnë gjithmonë për njerëz në të cilët biologikisht nuk kanë trashëgimtarë, kanë patur fatkeqësitë e tyre gjatë jetës dhe sigurisht në momentet e caktuara këto njerëz më nuk kanë në momentet e caktuara ose në momentet e fundit të jetës nuk kanë ku të mbështeten. Por gjërat e tjera sigurisht që për shoqërinë shqiptare dhe besoj edhe në botën e jashtëm, pavarësisht mund të jepen shembujt e Amerikës, Anglisë, Italisë, Greqisë e të tjerë. Sigur ekzistojnë këto lloj ndjesish. Por që gjëja më e madhe dhe më e kompletuar që ekziston në një familje është pikërisht kur trokasin në derë, është dera ose familje e filanit. Ka qenë se sot ka ndryshuar. Dhe sot marrim në telefon e themi je se do vi për vizit. Ka ndryshuar. Kur përmënda orarin, pra autoriteti zakonor dhe tradicional bie aq ullët sa që në momentet caktuara përjashtohet, vetë përjashtohet individi nga shoqëria. Nga shoqëria. Pranojmë që sot ka ndryshuar. Por unë them që ka orar, them për të disiplinuar atë rutinën ditore që është në një institucion. Ashtu si kurse në shtëpi. Mua s'do të më pëlqente që në momentin që unë jam duke undruar, duke u larë, duke gatuar shtëpia, unë të më vinte dikush, vetë më vinte vizitë. Por kjo nuk është edhe për këtë, se punë madhe fort, ne jemi të hapur, aty është e monitoruar çdo gjë. Problemi është që në momentin që ti vjen, të vinë dhe 2 të 3, tjerë dhe 3 të tjerë, është shumë mirë kur ke një hapësirë që ti do të avësh komplet në dispozicion të kësaj gjëje. Por që ajo që
e disiplinon një strukturë është kjo pjesa. Por asnjëherë nuk ka ndodhur që ku ke pasur përplasje, ti thuash X se s'morën telefon apo s'erdhe apo s'bëre. Këto gjëra nuk ndodhin, por çdo institucion thotë që kam një program, kam një rutinë, kam. Pavarësisht se nuk është si në ushtri, sepse ti thua do ngrihesh në orën 8 deri në 9 ke mëngjesin, në 9 deri në 10, sepse vazhdon pjesa e rutinës. Por nuk janë këto gjërat që të bëjnë ty të paragjykohesh për vendimin që ke marrë apo për gjën që ke marrë. Sot në një shoqëri e cila po përballet, ashtu sikur se tha dhe profesori, me një sër problemesh, këto janë disa alternativa shërbimesh. Shteti nuk është se nuk po bën, e di që ka filluar me forcë kjo pjesa e siguracionit e punës në të zezë, që qeveria ka lansuar dhe kjo ka ardhur pikërisht për këtë, sepse ka pasur një çrregullim në tregun e punës, në mënyrën se si punësohesh dhe është ky problemi që do na shkaktohet në të ardhmen, sepse duke mos kontribuar sot të rinë, duke mos kemi para për nesër. Nuk do kemi për pjesën tonë dhe pjesa tjetër është që do ketë pension për të gjithë. Sigurisht që nuk do jetë një pension, sepse dhe mua të më pyesësh për rrogën, them është rrogë për të qarë hallin. Pensioni për të qarë hallin, domethënë të gjitha këto gjëra. Është po më mirë të jetë se të mos jetë, domethënë do jetë, por do jetë, nuk do jetë pension i cili do të të mbuloj, nevoja se varet nga lloji i kërkesave që ke. Unë them që shqiptarët duhet fillojnë edhe të ulen dhe të bëjnë një bilans në shpenzimet që bëjnë dhe mënyrën si organizojnë buxhetin e tyre, se shikon njerëz që ka lidhje, shikon njerëz që më lër ta mbaroj pak mendim. Shikon njerëz që kanë iPhone, shikon njerëz që kanë makinë, nuk paguajnë dritat, nuk paguajnë detyrimet që kanë shteti e tjerë e tjerë. Domethënë jemi mësuar që nga 90-ta që ti keq përdorim mënyrat tona financiare dhe kjo është një problem shumë i madh. Duhet fillojmë të mendojmë që tani që 60 vjeç nuk është larg, që të kontribuojmë të mendojmë për këtë gjë, pak, por dhe shteti, por dhe shteti duhet të fillojë ato që tha profesori, që shpenzimet që janë për në fushën sociale, për grupet e marginalizuara, shtresat në nevojë, duhet ti konsideroj, sepse është veti moshuari pastaj që ulet dhe thot kam pensionin, kursimet, kam shtëpi, por kam edhe diçka që më jep shteti dhe di vetë si e anavas buxhetin tim. Mirë, ne diskutojmë për paktën që të arrim në atë gradën e fundit ose në pikën kulmore që njeriu të marrë një vendimin, nuk është i lehtë të marrë një moshuar vendimin ose iniciativën e di që unë të përfundoj në shpinë e moshuarve. Jo, kjo vjen pas një mos funksionimi pra, të pozicionit familjar. Ne diskutojmë. Dakor, është një diçkaje. Por sa shkallë papunësisë sot? Nëse kemi 10.000 qytetarë që janë në moshën 50-60 vjeç janë të papunë. Dhe nuk kanë mundësi as njerë të ushqejnë dhe ju të shkojnë të paguajnë pensionin. Pra, kjo politik, ky individ mbas 10 vjetësh, kontingjenti kujt do jetë? Sigurisht që kontingjenti i krimit nuk mund të bëhet sepse fuqi nuk ka energji. Kontingjent i vjedhjes nuk mund të bëj sepse përsëri po aty sepse do ai të mbjetoj. Në moshën 70 vjeç, ku do ushqej? Kjo për llogaritje, kjo ekonomi që flasim sot, a do jetë në dispozicion dhe ne flasim sot që jemi kaq e shkallë papunësi dhe kontributeve në sigurime shoqërore. Kontributi sigurimi shoqëror, unë si kontribues e paguaj për veten time dhe llogaris veten time që unë të marr pension. Por në qoftë se mbas, po themi 10 vjetë, Shqipëria do bëhet pjesë e BE-s. Dhe të gjithë qytetarët shqiptar, kontribuesit ose paguesit e sigurime shoqërore, nuk do paguajnë në shtetin shqiptar. Do ikin të paguajnë dhe të punësojnë në Europë. Atëherë ky kontingjent shoqëror, kjo kategori shoqërore, ku do vinë këto para që të paguajnë pensionet? Tani ne kemi kë skema. Jo, kemi një pjesë zotrime. Pra ne po them që të realizosh pjesë zotrime, shteti është përgjegjës. Demokracia këtë ka, kapitalizmi këtë ka. Është përgjegjës për jetën e qytetarëve që të jetojnë të qetë dhe të lirë. Absolutisht jemi shumë dakord në këtë pikë dhe duhet bërë më shumë. Shpejt e shpejt jemi në minutat e fundit edhe do të ndjekim tani një blok intervistash, çfarë mendojnë qytetarët shqiptar në fakt për këtë çështje. Është tani Alla që na ka përgatitur këtë material. Shumë shkurt më pas në studio do të marrim dhe një mendim të fundit.
Penduar do njerë të jetoni në shpit të moshuar? Unë jo për vejdja, se qene për mene. Si ju tratojnë të familjarëve? Ja, zakonisht një më falin dhe shuji, si kam dy vajza, pra nëjse imagine vedin atje. Do më thonë, në që se vendimi atyrve ishte të qoni në shpin e moshuarve, si do reagoni? Unë mendoj që aqë sa e pa që dhe merë nga fëmijë, nëse ti ke dhanë shumë, nuk e mendoj asnjëherë që kam e përfundu atje. Do jeton ndonjëherë në shpinë e moshuarve? Ja, kom djemë të mu, inshallah nuk shoh. Jo, në asnjë mënyrë. Ju japin familjarët vëmendjen e kushtuar? Patjetër. Çiko, dashuria është pa kushte. Sido që të sillet, ai do duhet. Po arritëm që na kemi kësë për mund të shkojmë. Familjarët ju japin vëmendjen e duhur? Po, vëmendjen e kam të fëmijët e kam, po. Se besoj se shpinë e kam në emrin tim, e kam marrë vetë. Ne jemi vetë familje, vetë jemi punojmë, gjithdo ditë me kriru të mirat materiale dhe që natë në vëjitet. Ne përdojmë një shpe e popullore, isha Allah nuk nga bavaki një veprim bitilë. Ja, asnjërë. O, Zotë mos më bërë, qëkoj atje? Ma kam ndërtu gocat, jetën, 4 gocat kam. Jam shumë në në lumë të. Ju japin të më thonë në vëmendjën e duhur? Së mungon asisim. Ja, asnjërë. Do më thonë, do jetonin gjithmonë me ty, pra? Po. Jo, asnjërë. Lëndejtë. Te shpia e të më shumë? Po. Ja, mor. Në azil, jo, asnjërë. Jo, kurse si. O ne jemi rritur me një edukat që nuk do t'i lindim kur prindrit vetëm, për asnjë arsye. Jo, asnjëherë, se besoj. A do jetoni ndonjëherë te shtëpia e moshuarit? Pse? Jetoj atje. Po mos kem njerë, do jetoj se s'ba. Ju japin familjarët vëmendjen e duhur? Shumë. Jashtë masa. Problemi me shtëpinë e moshuarit, s'kam ardhur ndonjëherë. Shtëpinë e moshuarve do vënë ata që nuk kanë njerë e di. Jo, kurse vetëm në azil. Pasi kam tek azil shumë. Kam njerëz plot. Profesor Ilia, një mendim të fundit të lutem. Duhet ta bëjmë në një moment të caktuar të jetës tonë zgjedhjen për të shkuar tek shtëpia e moshuarve? Unë them që ne duhet vazhdojmë traditën shqiptare, e cila është shumë e mirë. Shtëpia e moshuarve duhet jetë vetëm për raste të veçanta kur njeriu nuk ka trashëgimtar. Ai djalë im i tha nipit, do më çosh në azil mua, kot ja tha. Edhe ai nipi im, që ka edhe emrin tim në fakt, i tha, po çove ti gjyshin, do të çoj edhe unë ti. E po në këtë botën lahen e sapet. Prandaj sigurisht. Çfarë jep, ashtu edhe do të marrësh ta një zonjë aty. Është e vërtet kjo? Është e vërtet, sigurisht, por jeta ka shumë të papritura. Kështu që nëse shërbimi është dhe ti ke mundësi ta marrësh, është zgjedhje dhe zgjidhje. Dhe do të ishte më e mira. Besoj nuk bëhet fjalë që djalit apo vajzës tënde edukata është me gjyshin. Absolutisht është fat për mua që unë kam aman. Megjithatë, unë në mbyllje do të them që zgjidhni më të mirën e mundshme për prindrit tuaj, që ata të mos mungojë asnjë lloj shërbimi për një jetë të plotë, të lumtur dhe të qetë në momentet e fundit, sepse jetës nuk i dihet, kur. Unë jam shumë i lumtur që jam një fëmijë rritur me gjyshin edhe me gjyshin, edhe do të isha pak fanatik të them që kur prindrit janë të mirë dhe japin pikërisht atë që kanë marrë, familja shkon harmonit të plot. Jam i nderuar që ju kisha sot në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të dashur miq, ne do të takohemi nesër. Mirupafshim.